Prandaj në nivelin gjuhësor nuk është arrit ndonjë njësim që fatkeqësisht edhe sot ndër njerëz që janë të fushës dëgjon shumë për punën e njësimit të gjuhës në vitin 72. Nuk pat ndonjë njësim të gjuhës në kuptimin që ka vetë fjala njësim, se njësim do të thonë mi marr dy e mi bën një. Në 72-shin arritja e madhe ishte politike, se bota shqiptare çoi një mesazh që me gjithë ato acarimet që kishte Shqipëria në atë kohë me Jugosllavinë, me gjithë faktin që dy pjesët e kombit nuk komunikoheshin atë shumë njëra me tjetrën, prapë gjetën një mënyrë për me u lidh drejt me një gjuhë të përbashkët, me një kod gjuhësor të përbashkët. Edhe kjo u mor masanej si një arritje e madhe, ma shumë politike se sa gjuhësore. Kurse sot në duhet një arritje e madhe që është po aqë gjuhësore sa është politike.